Fushata ka filluar dhe partit politike kanë shfrytzuar çdo mjet për ta bërë atë gjithë përfshirëse dhe populiste. Akuzat se mjetet dhe personeli i administrancës shtetërore po përdoren për qëllime fushate, vetëm një muaj përpara zgjedhjeve vendore, kanë ndërgjegjësuar disa institucione. I pari që ka lëshuar një urdhër për këtë mos përfshirje ka qenë Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Në urdhrin e brendshëm të drejtorit të burgjeve, që Ora News ka mundur të siguroj, Artur Zoto i drejtohet të gjithë drejtorive të burgjeve, si dhe paraburgimeve. Me anë të këtij dokumenti, Zoto i komunikon çdo punonjësi të administratës së burgjeve, duke paralajmëruar se në rast konstatimi të përfshirjes në fushat, ata do të rrezikojnë vendin e punës. I njëjti urdhër është firmosur dhe për punonjësit e policisë së burgjeve, të cilët garantojnë sigurinë institucioneve të ekzekutimit të vendimeve penale. Sipas Zotos, ky urdhër ka për qëllim të mbajë punonjësit e administratës larg përfshirjes në fushatën politike. Rastet e mëparshme kanë treguar se administrata publike është përdorur në fushat, një vërtet e cila është emetuar dhe nga vëzhguesit ndërkombëtar si një problem shqetësues.